shpeshën do, a, halo. A dhe ty, a? Po, mërë. Po, është një zëtë. Po, zdi, ka njerë vitin në kry pali dhe qështu. Për një me. Përshëndetje njerëz, mirë se vini në kanalin ton, ne jemi Couple Learner. Shpresojmë që jeni mirë, edhe sot kena me bo apet një video të re për juve. Edhe... Kjo video ka mu kon një... E kam bërë, se kam bërë. Po. Ta shte, ne kena qitë në Instagram, muna bo njeve pytje, për nam ju përgjigj e kom bo, se kom bo. Edhe... Shumica pytjeve janë kon gati si të njëjta, po disa i kemi zgjell edhe shpresojmë që vëmë me dalë diçka. Edhe i kena shkru qëto në letër. Jo. Po. Po. I bjen e kumbo, se kumbo, se e fjalla ke shumë me gata dhe kena vëmë që jo po. Edhe pjo. Jo, pjo s'ka. Edhe i shalla ju pëlqen video, edhe let's go. Let's start. Okej, vazhdojmë. Okej, pilezoju në pytjet. Ti pilezojnë kërejt, ha? Po. Shkojmë në pytjen e parë. A keni genjy rajt nanën ose babën najherë? I'm sorry. Po jo najsan... Jo najsan të madhe, po... Që si dvogla... Shko, ashtu jim shko një këtë tjetër. Ja, që ato nëse përmë. Unë po. Unë jo. Unë jo, ja, unë e dishka mama të vogël, kur do më vedë mame, a s'ka pas, a s'kum dit me gjithë, i më famë, po, s'ka pas, a dhe në që si rana të vogëlë, anë. Okej. Jënë e sëfë modë. A jeni i dhënë do njëherë për gjëra të kota? Po, ka pas rasta. Na gati shumicën e kohës, kur të përlohem, përlohem, a keni bo naj aksident? Najherë. Najherë. Dyherë. Apo njëherë. Dhe ata me kërë. Njëherë o konë një rast shumë i fort, se njëm dalë në fillim kërëna njëftu më njëmë zemë. Së konë bashkë fillim, po pak më vonë, njëm dalë me kërë ka 4 e gjysë, a ba, ose 5, qështu. Së konë pas asë leje, asë kërgjë. I këm shkru njëmë zë si këm thonë, apo vjenë me dalë, 5 sa vojë. Edhe kjo më ka shkru, edhe më ka boj jo, së smoj edhe, a këne jo konë në përgjumë, se ka dit e që, mas i ka flejtë që ka kujtu shumë ka shkru. Unë jem dojnë me kërë, edhe që ashtu paleje, se krejnë në Kosovë, të bosh lajfa me kërë, këtë një qdo këthes. Fapsh, lajf, fapsh, lajf, fapsh, lajf, dikon qender atë në gjahu, dikur hajtë të musha pak ma shumë gaz, edhe të hetë, pingrej ato. Rëqnen. Po. Frenin e dorës. A frenin? Edhe më karshit kjerë e mos këmujt mi kontrolu edhe për pak e minë semafora. Babam! Kjerën lam. Edhe herën e dy të konë në Zvicërin a këthypi Kosovës bashkë që ditë këna këmë bëndeshje me këra petë. Më ka rao dikosh. Në më thonë dyja, a këni kupju në herën test? Gjithë. Gjithë jo, ama... Shpesh. Ava në gjithë, në Kosovë e këmë përnash. Jo, ka i herë, për një me ka i herë kër këmë su shumë së më vyke, për kërë së këmë su, këmë këpju. Unë edhe me pasë më su, këmë këpju. A e keni të rathu ndo një herë një një tjetërin? Asë s'kena vakt, bile, se të më kohë njëna 24 orë bashkë. Asë dhe me kërë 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 k Për Ljosh, këti më kona herë vetë ndë më... Jo! Hajgo! Që të më kërë të nëzënë? Të të një, të të është... Hajtë se po ta falje. Të të një, të të një, të të një, të të një. A keni ikë prej ure në shkollë kërë e një konë? Ti mund është me vetë sa herë e një ikë. Gjithë. Për shdo orë, qdo me në gjithë. Pjo kalëzojnë me në gjesë, gjithin a ikë me unë ngërbuk në gjimnasë kërë i në kunë, orën e porë i këna posë me unë ngërbuk, edhe i përshëndes
tre shokë dhe me që mas shpesht i na ishë bashkë dhe i na hunë non stop bashkë. Ardit ka sni që e ndisë mangjuka dhe shantë pazhori. Për shëndjet e dosë ta kalzoni këj që shi na ikë edhe gjithë i na ikë, gjithë. On e korë, sa unë jam shku në Zvicër në shkollë së më karamë. Dhe këjtë samët bashkë i na bu në shkollë. E një rrej në herë me na i ka në shkollë. Në shkollë jo. Në shkollë jo, a? E, ku në djoli mirë. Unë e po. Kur jam kon ma e re, ma e vogël, jam kon si djallë që shumë kon atë video në kalune, jam kon pak si djallë edhe... Ka rej qikat e klasës, në djemë. Qikat e klasës gjyna, ato, po këta të djemë t'i këm rej. A ki djallë do një herë? Po. Kur shkojshim, kur në akun ma dva gjellë, kur shkojshim e lujtë futbol, në Gjaku po kuon 3F-i, krejtë të dinë në Gjaku, edhe s'ka pos kamera. Shka me bu mas loje së lëllëshem, shkëshim e vjellëshim ka i shokolot që të, ka në i sënë dhe pije dhe... A e keni rajt njën i tjetërin në i herë? Po, krejt, po. Po, po apet sa apet, ale këtu jo për sëna serios dhe sëna të vugra. A keni qel në i herë insta fake veç me po apjav këthën a ju? Mas një herë. One po, one kum po një... Një, dy, tre herë. E qërështo, po gjithë... Alë halë se di. Shumë mirë. Yes, ju. Për i me, shumë mirë. A e ke ridhëruar ndo njëherë një dhëratë që të ka bërë ty dikush e ja ke dhëruar dikuj tjetër? Une po, një dhëratë një mëzës që ma ka bu, zëngjiri në qafës ma ka blikë për ditë lindje, po apet dytë bashkë e kena vendusë dhe ja këm falë vlovit tam, ja kena falë. A keni blenë a i herë robat? Një një tjetërët. Po. Po një umë za ma shpesh. Po. Sa e më konë në Kosovë, një umë za më ka blenë shpesh të isho. A ke harru telefonin në market ose dikon? Jo, mu së mdovë kur me harru ose milion telefonin dikon, a grusë të e me ndovë gjithë. Ka një herë telefonin në gjepë e ko, qa që mu së më majovë gjithë mu, a ma ki telefonin? Në ju s'takon. Ose ja jepi telefonin dorë, mas 3 sekunde vetje, a ma ki telefonin? Kjo arën shumë shpesh telefonin, shto që i ka ndodhë shpesh milion në iko. Jeni ko në herë gjelos për syje. Po. Nalo, për syje? Po, në që jo. Jo a? Për syje, kret për syje, ja. Une, pjo ka lëzaj drejt, sa jem ko në Kosovë, ko një më zënë Zvicër, ku në gjelozu, gjdo sekundë. Shusër që ka kalu që aja ku... Po tash e kum po që kum gabim. Shumë, gabim. Kështu që e kushojnë lidhje me nëj femën tja ështët, nëse i besoni edhe dini qëfarë është, mësë gjelëzoni përsenë e pa lidhje. Këtë vjeni këtu e shenë i gjithë s'ka ku gjubë e këtu. Edhe sa e morë që të në Zvicër, si sigurim i kum shku të shkolla, i kum hi mërana shtu. Rejnorit ban horë. Shumë. Aja keni kontrolu një një tjetëri telefonin në e herë? Po. Na, i kena telefonat së bashkë. Vë, ma shumë e mon, kjo të emin unë të kësaj, sa një një tjetëri. Ja, unë e toni kur sa moj. Po. Unë e vishë në e herë kur du me hi, mja kontrolu në e sen, edhe mos e preke, në gjdo muj një herë, ja këqyri, e kom si në regullë kështu, kontrolën e përndryshës sa preke telefonin. Kontrolë mujore. A keni bosë si kërë një konë të smutë për mos më shku në shkollë? One jo se kur këm do shku mi. Kërë e konë të fjetë ka orë në dze, tana e ke qitë një konë jashtë, mas në jetu të pëtë anë a i sanë. Shpesh ndovë, a halo. A dhe të ja? Po mërë. Po është një zëtë. Po zdi ka njerë vishti në kry pali dhe që shtu. Për një dhe. Se pas nga ditë për ti, që one jëmë të cekë po, po ti. Ma! A ke këndu ndo njëherë në banjo të lo? Po, shpesh. Gjithë, gjithë. Se dyqysh s'tlohet pak nuk. A keni dalë njëherë pa i tregu një një tjetërit? Për pikëse ma të mirë tjene. Falimderit shumë për kompliment. Edhe... Te po. A më dalë, a? Po, te po. Ko këna dalë? Si me di kur veç. A keni bërë ndo njëherë në isën që s'keni tregu një një tjetërit halo? Ja. Jo. Kretë sanët, shumicën, jo shumicën, po kretë sanët i bojmë bashkë. Që mësi? Zikë. Këta ma mërë vetë, lanë me vetë.
cili lëshon pe ma shumë ti arenorin. Unë ju. Unë jam ma kështu, adem ma shpejt këthejna. Ma shpejt e lunë, adem ma shpejt këthejna. Unë ju. A jeni puth në herë para prindve? Po, po dhe, në faqe. Jo, në kështu. Ne, po, në faqe. Ose e kështu, me e qitë dorën e dishka. A më kështu e nëjë sen ju. A keni blet teshat për dorën e ose shumë të lira? Po, në gjë. Teshat për dorën e s'kum ble, jo, roshla kum ble. Kësi roshla. As teshat për dorën? Ne atë për dorën e ju. Po të lira po kum ble. Të lira kum ble. Dhe hala ble. Shumicën e bluzave shka i blej shumë të lira se kom qef me vesh veç një ngjyrshe, edhe një jatë zeza, jatë kuqe, të bardha. A i kini vjedh prindit pare kër i një kondë vogël? Puh, jo. Ima. Bala jo. 5 cent. Shqe që me shkop ju, a? 5 cent i kom këthyn shpe. A kini fol keq për një tjetër në të shoqënia masi që jeni për la? Jo, as njëherë. Rinore e përgjësi kështu, o? Unë jam shumë i mshejlen, kërkuj sanë si kalëzaj, për që ta dhe... Si ku më kalëzoj kërkuj. Ne, se unë i kalëzoj mamës teme, dhe mamën teme kom shoqe. Shoqe e me ngushtja është, edhe kur të bërë nërvas me këta shkajte mami. A keni pranu humbjen në i loj që keni lujt bashkë veç me bot lumë të njërë një tjetëri? Jo, kur, as kur s'ko me të lumë. Po. Aja keni kontrolu telefonin mëshef tas një tjetërin e herë. Kjo ku ka pësi e kalim një, po pak më ndryshe, po, po. Mëshef ta. Po mërë. Ti mua. Nga, o bibi. I ke veshën dë njerë qërapet e palara vetëm se ke pritu me shku me marë tjera. Po mërë, shpesh. Po, ti po. A keni pi cigare në herë tinza. O, në atë Kosovës krejt i bojmë. Po. As kur se boj? Po, edhe më ne këm bo. Edhe ndoshin me dit, edhe nëjherë, ka ndodhë që e këm dhejës ka nëjherë që të nëzitër, veç pa lidhës të cigare nuk e pi, po një mëza, është mi ka galzu përndët me. O, një galzu e fil. A e një pi ndo njëherë? Një nëjherë, po, shpesh. Unë e drejt jo kalzoj kur një teme s'kum pi alkohol, as menën se ka me pi alkohol. Kur? Unë e kum pi, valla. Erinori e këpët. Ala pi me, dhe në kështon, kur t'ka në e në e dhe shka. A keni flenë do njerë në dhomat të ndryshme ku e një idhënun? Jo. Ku me ditë sa mu idhënu e mes me folje kret, apet si apet kur s'kina flenë damas, kur? Jam dal njerë që të në salon, po mas 5 minutave. Adhe, jëmë dojrë ishme kjua për të fejder. Uiii, u krejnë pyjtje të njerës! Faleminderit për krejt pyjtje, kina përbu krejt mi thy, edhe shumica kënë krejt njajta. Inshallah, u bu pak e mirë. E kini pa, pëmdo këtë hera par ke video që ti ki full pak ma shumë sa une. Shpresojmë që ju ka pëlqy video, mos harroni me bu like, dislike nëse s'ju ka pëlqy. Subscribe mos harroni krejt me bo edhe sa të mundi me shpërnda videon me bo share edhe atë zilen. Mos harroni me dhe zilen. O shumë në rëndësi. Se mundë në ngukon që ta është të pisi e në karantin që bojmë pak ma shumë video. E jo vish një her njo, për nashla dy her njo. Edhe kur të dhez një zilen, ju vjen notification që kina qitë një video. Pa e ditë kur. Një video. Edhe... Ju e dini nga ju dojna, e dini që mundi më nashur komente nëse doni me pa nëjë sën tëri. Vesh komentet mirë atë këqia të blokojmë. Shumë dashni për juve edhe shihemi në video tjera. Faleminderit për krejt mua.